ndërsa Edi Rama nxori në skenë Ilir Beqan për të testuar durimin e popullit. Me propozimin për uljen e pagave dhe pensioneve, drejtorët e tij vijojnë të shpikin lloj-lloj tenderash për të vjedhur buxhetin e shtetit. Pasi kanë bërë tendera për ndërrimin e perdeve, larjen e makinave, për pritje dhe për cilje, bileta avioni, fjetje në hotele, treka dhe darka, suvenire dhe lloj-lloj konsulencash, blerje karburanti, letra, zarfe, mobilim zyrash e të tjerë, disa drejtorë të Edi Ramës po shpikin shërbime të reja për të shpenzuar paratë shqiptarve. I tillë është rasti i drejtorit të ri të doganave Gjon Bardhi, i cili zëvendësoi në këtë post Arlin Gjokutajn. Bardhi ka zhvilluar një tender me vlerë 34 milion lekë për zhvendosjen e disa pajisjeve nga një dhomë drejtorisë në një ambient të Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit. Drejtoria e doganave ka një staf të gjerë me teknik të cilët mund ta kryenin këtë proces, por drejtoria ka zgjedhur të shpenzojë 34 milion lek. Abuzimi tjetër konsiston në faktin se fondi limit ishte shpallur në vlerën 30 milion lek, ndërsa oferta fituese rezulton 34 milion lek. Zakonisht ofertat janë më të ulta se sa fondi limit, pasi në fund të fundit ky është edhe qëllimi i tenderave dhe garës, por nuk është hera e parë që drejtoria e doganave sajon tendera që sharak vetëm për të shpërdorur paratë shqiptarëve. Më parë, DPD ka bler bicikleta për disa doganier me vlerë 29 milion lek. Sigurisht që bicikletat nuk u përdorën, pasi doganierët lëvizin me makina luksoze me paratë korrupsionit që bëjnë në dogan. DPD ka bërë edhe një tender për të bler 15 karroca me kuzhineta me vlerë 30 milion lek. Kulmin e abuzimit, drejtoria e përgjithshme e doganave e ka shënuar me një tender për të djegur sa letra. Fondi limit për këtë tender ishte 4.7 milion lek. Sipas raporteve të kontrollit të lartë të shtetit, DPD është një nga drejtoritë më të korruptuara në Shqipëri. Kjo drejtori i shkakton çdo vit buxhetit të shtetit miliona euro dëm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.